Si të konfigurojmë ambientin e punës në Pycharm. Pasi e kemi hapur Pycharmin, kjo është dritarja që do të na shfaqet fillimisht. Në anën e majtë të dritares kemi një menu me 4 opsione. Nëse klikojmë tek opsioni Projects, do të na shfaqet një listë me të gjitha projektet në Python që kemi programuar deri më tani. Në opsionin e dytë kemi Customize, ku këtu mund të vendosim ngjyrën e sfondit, pra darkula, kontrast i lartë ose IntelliJ Light. Gjithashtu mund të ndryshojmë madhësinë e shkrimit të kodeve tona. Tek opsioni Plugins ne mund të instalojmë funksionalitete të tjera që mund të na shërbejnë për të kryer detyra specifike gjatë një projekti. Në videot e ardhshme do të merremi dhe me to. Për të krijuar një projekt në Pycharm, ne na duhet të shkojmë tek opsioni Projects dhe në të djathtë të dritares kemi butonin New Projects. Këtu kemi lokacionin ku do të ruhet projekti jon dhe na duhet të vendosim një emër për projektin, për shembull leksioni 1. Më poshtë kemi informacionet mbi interpretuesin e Pythonit. E mbani mend kur instaluam Pythonin me versionin 3.11.4, po faktikisht një ndër modulet që instalohen në kompjuter kur instalojmë Pythonin është edhe interpretuesi i saj. Këtu kemi pikërisht adresën ku ndodhet ky interpretues në kompjuterin ton. Në fund kemi një opsion tjetër që nëse e çekojmë, kjo gjë thjesht krijon një klasë kryesore sapo ne ta krijojmë projektin. Kjo klasë do të quhet main.py. Në fund klikojmë butonin Create në cepin e faqes dhe presim derisa projekti të ndërtohet. Pra kështu duket Pycharmi në të vërtetë. Në anën e majtë kemi përsëri një panel, ku gjëja e parë që vëjmë re është emri i projektit që ne vendosëm. Ngjitur me të ndodhet edhe lokacionin i projektit ton në kompjuter, të cilën nëse klikojmë me të djathtën e mausit dhe e çojmë tek Open in Explorer, do shohim se do na shfaqet folderi me të gjitha projektet tona në Pycharm. Nëse kthehemi pas në Pycharm, do të shohim se kemi disa gjëra të tjera brenda projektit ton leksioni 1. Gjëja e parë që na bie në sy është pikërisht klasa main.py, të cilën i tham Pycharmit ta krijonte automatikisht. Më poshtë kemi edhe opsionin External Libraries, e cila nuk është më pjesë e projektit ton, por përmban libraritë e jashtme që ne mund t'i importojmë në projekt kur programojmë. Nëse klikojmë 2 herë me mouse tek klasa main, do të na hapet një editor në ekran, ku ndodhet edhe kodi i klasës main i gjeneruar automatikisht. Këtu është ambienti ku ne do të shkruajmë kodet tona në Python, siç kemi shkruar më përpara në Notepad. Gjëja e bukur këtu është se nuk kemi nevojë ta ruajmë kodin pasi ruhet automatikisht nga IDE-ja. Le të provojmë ta ekzekutojmë kodin e gjeneruar. Tashmë nuk kemi nevojë të futemi më në CMD, por mjafton të klikojmë këtë butonin këtu. Siç e shohim më poshtë na është hapur një terminal, ku fillimisht shohim adresën e dokumentit main, rezultatin e saj, si dhe një mesazh përmbyllës në fund. Pra kështu kemi shkruar programin ton të parë në Python. Duhet ta dimë që një program i krijuar në Python nuk është gjë tjetër por veçse një projekt i cili përmban një ose më shumë klasa të cilat lidhen me njëra tjetrën dhe kryejnë funksionalitete të ndryshme. Pra le të krijojmë një klasë tjetër në Python. E çojmë tek emri i projektit, klikojmë me të djathtën e mausit, klikojmë New dhe zgjedhim opsionin Python File. I vendosim një emër klasës ton Python, për shembull dokumentin 1, dhe kemi parasysh që të jetë selektuar opsioni Python File nga këto 3 kategoritë. Klikojmë Enter për të vazhduar dhe siç e shohim në panelin ton, na është krijuar klasa jon dokumentin 1. Unë po krijoj edhe një klasë tjetër, për shembull dokumenti 2, thjesht për t'ju treguar ju se si bëhet fshirja dhe riemërtimi i dokumentit Python. Nëse duam ta ndryshojmë emrin e dokumentit ton, mjafton të klikojmë në të me të djathtën e mausit, zgjedhim opsionin Refactor, Rename, vendosim një emër të ri, për shembull dokumenti 3 dhe klikojmë Refactor. Siç e shohim, emri i dokumentit ton u ndryshua tashmë. E zëm se ky dokument nuk na duhet më, atëherë duhet ta fshijmë. Për ta fshirë klikojmë tek dokumenti ynë, me të djathtën e mausit, klikojmë Delete dhe klikojmë OK. Le të shkruajmë një komandë brenda dokumentit 1, për shembull print Codex Albania, dhe le ta ekzekutojmë atë. Siç e shohim, rezultati ynë është i ndryshëm nga ai që ne prisnim. Me sa duket kemi bërë një gabim në kod. Faktikisht nuk kemi bërë ndonjë gabim në kodin ton, por në mënyrën e ekzekutimit. Nëse shohim ikonën trekëndore të ekzekutimit, do shohim që ngjitur me të kemi një menu ku shkruan main. Me anë të këtij opsioni ne i kemi thënë Pycharmit që ai të ekzekutojë gjithmonë vetëm metodën main. Nëse klikojmë në këtë menu, do shohim se mund të zgjedhim opsionin Current File. Me anë të këtij veprimi, ne tashmë mund ta ekzekutojmë kodin ton dhe Pycharmi do të ekzekutojë gjithmonë atë dokument që të jetë i hapur në editor. Pra siç shikohet, morëm rezultatin ton, Codex Albania. Urime, tashmë ju dini si ta përdorni Pycharmin për të koduar në Python. Na suportoni për më shumë video në vazhdim.